Flasim për një 17 vjeçar nga Vlora. Saimir Pashaj humbi gjurmët nga Vlora më 28 nëntor të këtij viti. Një ditë më pas, kamerat e sigurisë e një biznesi privat fokusuan imazhin e tij më datë 29 nëntor, ora 16:57 minuta, në qytetin e Sarandës. Në redaksinë e emisionit Pa Gjurmë, mjaft qytetarë dëshmuan se e kishin parë në zona të ndryshme. Sapo moderatorja e emisionit Odeta Dume kërkoi të shfaqej në ekran fotoja e shkrepur nga një qytetar, i ftuar në studio babai 17 vjeçarit, Festim Pashaj, konfirmoi se ishte i biri. Ky është djali juaj. Kjo foto është shkrepur në Sarandë përpara pak ditëve. Atëherë ai ishte në Sarandë dhe shëndoshe mirë. Foton të kapur nga kamerat e sigurisë. Ai ishte. Ai është. 29 data. Një tjetër qytetar e fotografoi nga afër djalin tuaj, ja ku e kemi. Po. Dhe djali juaj ka qenë duke lypur. S'ka pasur arsye. Arsye, s'ka vajtur te njerëzit për mos ta gjetur, edhe është detyruar të kësaj natyre. Po pse nuk mund të kthehet dot në shtëpi? Ndoshta ajo, si thon ajo, frika tashmë që është larguar pa leje. Pa leje, s'se ka bërë ndonjëherë çtiki. 17 vjeçari u braktis nga nëna biologjike pak ditë pasi erdhi në jetë. Me martesën e dytë të babait, ai u rrit nga njerka e tij Marcela Pashaj, e cila ishte ajo që denoncoi e para humbjen e të riut në emision.